Vitesse ka transferuar një super yll të futbolit. Ai është nga Vushtria dhe produkt I futbolit kosovar të pas luftës. E nisi karrierën me Kosovën e Vushtrisë, aty Milot Rashica mahniti të gjithë me talentin e tij. Gjatë kësaj vere, Miloti u bashkua Vitesës kurse në fazën përgatitore, po tregohet I papërmbajtshëm. Në përballjen që ekipi I tij Vitesse e zhvilloi me grekët e Asteras Tripolis, Rashica shënoi dy gola të bukur. Të parë nga kjo pozitë vështirë. E për golin e dytë, dikush mund të mendoj se ishte Luis Suarez, por më vonë u kuptua se është Rashica, pasi festoi me Shqipun. Për këtë fillim të mbarë me ekipin holandez Vitesse, Milot Rashica ka folur ekskluzivisht për minuta e fundit nga aeroporti I Parisit. Për momentin jam në formë zakonisht mirë, e kum gjithë të vetën edhe jam përshtat shumë shpejt me ekipin. E kom në përkrojët modhe për bashkëtorve, trenerave dhe gjithë stafit këtu, edhe shpresoj me vazhdu kështu. Golat e shënuar dhe këtë fillim të mbarë me klubin prestigjios holandez, Rashica ja dedikon familjes dhe të dashurës e ti në vushtri. E për adhuruesit e tij si futbollist, ai ka një mesazh tjetër. Të ardhmen, premtoj që kemi arritur maksimumin në ndeshjen që do të luajmë. Pas përfundimit të fazës përgatitore, Milot Rashicën do ta shohim në Europa League ku e pret përballja me ekipin e Premier League-s Southampton. E për këtë ndeshje, ai veç është pajisur me vizë angleze.